Ekspansioni i ekonomisë kineze ka vënë bankën në Shqipërisë përballë detyrimit të institucionalizimit të shkëmbimeve tregtare. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Erdian Fullani në një takim me sektorin bankar shqiptar ka deklaruar se është shumë pozitive futja e Shqipërisë në tregjet e mëdha financiare, siç është Kina. Kjo marrëveshje është për financim dhe tregti. Natyrisht kjo i hap vendit mundësira mjaft të mëdha financimi, diversifikon investitorët, tregjet, dhe na drejton drejt tregjeve aziatik, të cilët janë tregje të mëdhej, me një potencialitet mjaft të madh, tregje të së ardhmes, dhe tregjet që veprojnë ndryshe nga tregjet tradicional europian. Por çfarë efektesh do të sjellë kjo marrëveshje për ekonominë dhe bizneset? Përveç edukimit dhe formalizimit të tregtisë dhe investimeve, sepse bankat nuk mund me këtë marrëveshje, përveç mbështetjes që ato i bën tregtisë dhe zhvillimet tregtare, ato i japim një zhvillim tjetër dhe financime. Ato mund të financojnë në tregun kinez lehtësisht, dhe të gjitha kostot për kthimin nga valuta e konvertueshme në valutën jo të konvertueshme kineze, vetëm të kundërtën, dhe në shkëmbimet me monedhën tonë apo me monedha të huaja, bëhet pa kosto shtes nga Banka e Shqipërisë. Kina njihet si fuqia e dytë botërore ekonomike, si dhe fuqia e tretë për shkëmbime tregtare. Ndërkohë, për sa i përket Shqipërisë, eksportet me këtë vend zën 6% të tregtisë së përgjithshme, por me një tendencë rritëse.